Në vëvrimtarin e zhvilluar në UAMD, amfiteatri në përmjet muzeu digital me studentet e fakultetit edukimit, u theksu ose në dy dekatët e funit, muzeet kanë pësuar tranzicion të madhë. Hartuosi e projekti të Lushka theksoj se në kushtë e kur muzet kanë levizur drejt një qasi e më në qendrë publikun, Departamentet e Dukimit në Marbotën kanë zhvilluar një sërë teknikash për të angazhuar vizitor, nëzitur në dërveprimin dhe ruajtru shkelqimin. Qendrët e Dukimit, edukator muzesh dhe pedagog fakultetesh kanë punuar se bashko për të zhvilluar praktikat më të mira dhe planëm simore dhe për të ekspiruar mënyrës se si mund të përshtatën mjetët dhe trukimit edukatorve të muzeut në klasët e në këtë workshop të koordinuar nga Departamenti i Pedagogjisë, u shqyrtuan strategjitë për përfshirjen e dokumentarëve të shkurtër, si dhe prodhimin e dokumentarëve në komunitetin ton. Në veçantë u përqendruan në njërin prej serive të Muzeut Digital, atë të amfiteatrit, të artistës bashkohore në multimedia Eduina Lushka. Lidhur me këtë veprimtari, pedagogja Fiora Albasat ka u shpres. Aktualisht ne kemi prezantuar një muze, kemi sjell këtu para studentëve, Muzeun Digital, të krijuar nga artistja bashkohore në multimedia, e Duina Lushka, e cila soli serin amfiteatri për, përzant, si prezentim për hertë parë në në auditorët e fakultetit edukimit në Universitetin Aleksandr Mojësiu Duras. Lidhur me këtë vëpërmëtari, satë ka bëri me dijes se në të arthmen do të përpikjen të organizoj në një instalacion prezentime për muzej digitalit të qyteteve tona. Teorikisht studiojmë dhe ledzojmë se si mësimdhënja më bashkohore përfshin multimedia në klasë. Dhe kjo është një nga format pra prezentimi me dokumentar të shkurëtër të vlerave kulturore të qytetit të durësit është të qëlimi i realizimi të këti workshopi, i cili unë shpresoj shumë dhe, dhe do të punoj fort me bashkë me studentët që të realizojmë një instalacion ose një ekspozit ku të prezentojë muzet digital të qyteteve tona. Workshopi kështë të përqëllim informimin për studentët tanë nga njëra anë, bikërim të arinë artistike në përmjet teknologjisi, informacionit dhe komunikimit, si dhe organizimin e diskutimin të rëndësishme të artit bashkohor, si forme mire edukative dhe arsimore në klasët arsimit para universitarë, dhe nga në tjetër njojina për i kujtesën bivlerit arkitekturore dhe artistike të rashikimi sonë popullore, me në fokus amfiteatrin e dursit.